Për të sjellë vullnetin e shumicës së demokratëve shqiptar. Si të shifni, janë antarët e komisionit të përkohshëm të Partisë Demokratike të zgjedhur kuvend dhe fundit, të cilët kanë ardhur të vendosen në selinë e demokratëve dhe të diskutojnë për problemet e rëndësishme të të ardhmes. Zyrtarisht do zhvillonin lidhjet tani? Tani ne po ngjitemi sipër. Nuk kemi asnjë lloj. Ky ishte konfirmimi i zotit Berisha, i cili deklaroi se antarët e komisionit të përkohshëm kanë ardhur në selinë e Partisë Demokratike, do të vendosen atje për të zhvilluar mbledhjen dhe për diskutuar hapat e mëtejshëm që do të ndërmarin. Hynë brënda zoti Berisha me mbështetësit e vetë, kjo është grupi i rithemelimit të Partisë Demokratike, që përbohet nga 29 antarë, i dal nga kuvëndi i 11 djetorit, i thërritur nga zoti Berisha. Osman Stafa sigurisht ndjek të gjitha zhvillimet nga Selia Blu, ishte ai që njoftoi sipas burimeve të veta se zoti Berisha me antarët e grupit që konsiderohet se grupi i rithemelimit Partisë Demokratike, prej tij i dal nga kuvendi i thërritur prej tij i 11 dhjetorit.